Po ndodh në këto çaste, janë pamje drejt për drejta nga bashkia e Shkodrës, atje ku Bart Spahia, i cili doli si kandidati fituës i këtyre zgjedhjeve nga shtëpia e Ilirisë, sot bën betimin për të nisur zyrtarisht detyrën si kryebashkiaku i kryeqendrës së Veriut. I ndjekim këto pamje. Të nderuar zonja dhe zotëri, qytetar të Shkodrës, të nderuar deputet, të nderuar të zgjedhur, këshilltarë dhe këshilltare, të nderuar përfaqësues të medias, vazhdojmë me pjesën e dytë të mbledhjes së Këshillit Bashkiak. Do bëjmë shpalljen e vlefshmërisë së mandatit të kryetarit të bashkisë. Me datën 6 mars 2022 u zhvilluan zgjedhjet e pjesshme vendore në Bashkinë Shkodër. Mbështetur në pikën 3 të nenit 60 të ligjit 139/2015 për veçqeverisjen vendore, në këtë seancë sot me datë 31 mars 2022 shpallim vlefshmërinë e mandatit të kryetarit të Bashkisë Shkodër për zgjedhjet e pjesshme për organet e qeverisjes vendore të datës 6/3/2022. Sipas vendimit të gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër numër 53 datë 20/3/2022 dhe vendimit numër 134 datë 9/3/2022 të komisionerit shtetëror të zgjedhjeve, shpallim vlefshmërinë e mandatit të zotit Bart Spahia. Ftojmë kryetarin të bëjë betimin. Betohem në nderin tim se do të kryej me ndërgjegje detyrën e kryetarit të Bashkisë Shkodër dhe do t'i bindem kushtetutës dhe ligjeve. Betohem se në gjithë veprimtarinë time do të udhëhiqem nga interesat e shtetasve të Bashkisë Shkodër dhe do punoj me ndershmëri e përkushtim për zhvillimin dhe rritjen e mirëqenies së tyre. Betohem. Betohem. Ftoj kryetarin e ri. Ftoj kryetarin të firmos formulën e betimit. Ftojmë kryetarin e ri për fjalën e rastit. Të nderuar deputet, e nderuara zonja Kadia, e nderuara zonja Ademi, të nderuar këshilltar, të dashur bashkëqytetar, miq dhe të ftuar. Sot është një ditë shumë e veçantë për mua. Nisim sot së bashku një mision për t'i shërbyer Shkodrës dhe shkodranëve, pasi ata më mbështetën e vot besuan me datën 6 mars. Vi sot para jush me përgjegjësinë e besimit që më dhanë banorët e Shkodrës nga Shala në Velipoj, nga ana e malit në Gurin e Zi, në qytet dhe në njësitë administrative. Falënderimi im është për gjithë pa përjashtim. Ata që më votuan dhe ata që për një arsye apo një tjetër nuk votuan për mua. Unë kam bërë një premtim para banorëve të Shkodrës gjatë fushatës elektorale dhe përsërisht para jush edhe sot. Do të jem kryetar i gjithë shkodranëve, pavarësisht zgjedhjes së tyre me datën 6 mars. Ti shërbej Shkodrës është nderë, por mbi të gjitha përgjegjësi e madhe për mua. Është e vërtetë që ky mandat që nis sot është i shkurtër në kohë. Por ne do t'japim maksimumin ton, të gjithë bashk, që jo vetëm të realizojmë projektet e prioritetet tona, por të kërkojmë të gjejmë edhe mundësit të tjera për të shtuar investimet dhe vëmendjen ndaj Shkodrës. Kohën që kemi në dispozicion, duhet të shfrytëzojmë në maksimum, siç edhe duhet të bashkëpunojmë të gjithë bashk, pas një dallim për Shkodrën e shkodranët. Tani, është momenti të nisim punën për shtëpinë tonë të përbashkët, për të ndërtuar të sotmen me vështrimin nga ardhmja.
Të nderuar të pranishëm, nga dita e sotme, unë si kryetari bashkisë dhe ju si këshilltar bashkiak, nisim së bashku një rrugëtim me synimin të shërbejmë sa më mirë Shkodrës dhe Shkodranëve.